Falëndërimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimet e ti, qofshim i profetin ton, Muhammedi a.s. Cilat gjëra do për hir të Allahut? Nëse të pyet dikush, cilat gjëra i do për hir të Allahut të madhëruar? Katër gjëra duhet pa tjetër t'i duash për hir të Allahut të madhëruar. Punën e mirë, personin që punon mirë, kohët dhe vëndet që Allahut i do. Punët e mira, çdo punë të cilën shëriati ka urdhëruar të veprosh, si namazi, agjërimi, haxhi, zekati, dhe të uhidi në përgjësi, adhurimi i Allahut të vetëm. Personin që punon mirë, duke filluar nga profetët, të dërguarit, dietarët dhe çdo musliman që adhuron Allahun të vetëm. Kohët që Allahu i do, si një e treta e fundit të natës, dhe Ramazani. Vëndet që i do Allahu, Meka, Medina, Mali Uhudit dhe Gjamit.